duke e blokuar edhe konstituimin e kuvendit. Megjithatë, particë opozitare që kanë qenë në opozitë në legislaturën e kaluar, kanë japur disa emra të tjerë që do t'i votonin në këmbim të Albulena Agjiut, pasi po shihet tash 19 seanca, ata janë kundër dhe të palëvizshëm nga qëndrimet e tyre për ta votuar Agjiun për kryeparlamentare. E drejta kushtetuese për propozimin me të drejtë takon lëvizjes vetëvendosje dhe nuk e shoh edhe nuk e shohim, është thënë nga kryeministri Kurti, as të arsyeshme edhe as të domosdoshme që të diskutohet emri i kandidatit për të cilën partia që e ka propozuar është dakord. Pra, në këtë rast, e thashë një herë, nuk do të shfrytëzohet si mundësi dhe fatkeqësisht kuvendi është duke u shfrytëzuar si mundësi mos konstituimi i kuvendit. Unë vlerësoj që partitë e opozitës luftën për shfrytëzim të mundësisë duhet ta bëjnë në fazën tjetër që vjen, kur është çështja e votimit të qeverisë, sepse aty vendoset struktura, pra qeveria e cila do të drejtojë institucionet dhe shtetin e Republikës së Kosovës. Në këtë rast, pa konstituim të kuvendit nuk mund të kalojmë në fazën kur partive opozitare u japet kjo mundësi. Pra, është gabim nëse trajtohet mos votimi i kandidatës së vetëvendosjes si mundësi që të shfrytëzohet nga partitë opozitare për të shtyrë përpara interesat e tyre. Me këtë, zotëri Maqedonci, po kuptojmë se Albulena Agjiu do të jetë edhe më tutje propozimi juaj, sepse në për opinionin publik dolën disa mendime se mund të ndrohet emri për hir të konstituimit të kuvendit. Megjithatë, atë që po e thoni është se Albulena Agjiu do të jetë edhe më tej. Ne nuk kemi asnjë diskutim brenda lëvizjes vetëvendosje, grupit tonë parlamentar për ndryshim të emrit të kandidatit për kryetar të kuvendit, edhe njerë po theksoj sepse kjo është një drejtë kushtetuese që i takon lëvizjes vetëvendosje dhe nuk është një element për cilën mund të diskutohet edhe me parti tjera edhe të merret mendimi i partive të tjera. E thashë një herë, është obligim i gjithë deputetëve që të kontribuojnë në zgjedhjen e kësaj çështje, pra në votimin e kandidatit të partisë së parë për kryeparlamentar dhe do të trajtohet si obligim dhe jo si mundësi për të shfrytëzuar sepse nuk mund të shfrytëzohet, nuk është mundësi. U vlerësoj që shpesh ne kemi pasur kësi ndërqash gjatë historisë sonë të kuvendit dhe mund të paramendoj që realisht shpesh institucionet e partitë politike që janë në kuvendin e Kosovës fatkeqësisht po presin që të zgjidhet kjo çështje nga dikush që mund të vijë nga jashtë, më saktësisht nga komuniteti ndërkombëtar. Do të kemi parasysh që rrethonat globale, rrethonat regionale kanë ndryshuar, nuk do të ketë më as interferimi për të shtyrë përpara interesa të ndryshme të subjekteve politike. A ka nevojë ende Kosova për ndërhyrjen e ndërkombëtarëve në këto çështje tona, po them të brendshme? Unë nuk besoj që ka pas nevojë edhe më herët. Ne do të jemi të vetëdijshëm që jemi duke ndërtuar institucione dhe jemi duke kontribuar për shtetin tonë dhe kjo do t'i bëj të gjitha palët, gjitha strukturat tona politike që të reflektojnë dhe të shohin përpara për konstituimin e kuvendit, por edhe për çështje tjera që fatkeqësisht ne shpesh nuk e kemi në kulturën tonë këtë aspektin e bashkërendimit.